Është përgatitur draft versioni i strategjisë shtetërore gjithëpërfshirëse për zhvillimin e konceptit për një shoqëri dhe ndërkulturalizëm. Bartë se saj është qeveria, kurse përpilimi është ndihmuar nga më shumë aktor relevant, përfshirë edhe përfaqësues të organizatave të rëndësishme ndërkombëtare. Kryeministri Zoran Zaev flet për rëndësinë e zbatimit të një strategjie të këtij. Ndërkulturalizmi është ngushtë i lidhur me vlerat si sundimin e së drejtës, të drejtat njerëzore, demokracinë, kulturën e paqes dhe dialogut, respektimin e ndërsjellët, barazinë gjinore si dhe identitetin evropian. Si vend, vendosim themeljet e mirëkuptimit ndërkulturor dhe tregojmë se mund të jemi model për shoqëri të suksesshme dhe funksionale për të gjithë, deklaroi Zoran Zaev. OSBE ka pasur rol aktiv në përpilimin e kësaj strategjie. Komisioni i Lartë për Minoritetet Nacionale, Lamberto Zanier dhe ambasadori i OSBE-s në Shkup, Klemens Koja, kërkojnë promovimin e vlerave të diversitetit kulturor dhe më shumë ndërveprim mes komuniteteve. Këto masa dhe politika kanë për qëllim që të promovojmë integrimin dhe kohëzimin e shoqërisë me diversitet dhe multietnik. Dhe janë të nevojshme për të parandaluar që komunitetet e ndryshme të zhvillohen ndaras me disa ose më pak interesa të përbashkëta dhe pa ndërveprime. Ndarjet e këtilla të shoqërisë në paralele që nuk prekon mund të përbëjnë një rrezik të konsiderueshëm për qëndrueshmërinë dhe stabilitetin e shoqërisë multietnike, tha Lombardo Zanier, komisioneri i lartë i OSBE-s për minoritetet nacionale. Ambasadori i Bashkimit Evropian Samuel Zhbogar thot se qytetarët mund të ndjejnë vetën si pjesë e shoqërisë, vetëm kur njihen specifikat e identitetit të tyre kulturor. Nuk ka shoqëri të suksesshme pa njerëz të plotësuar. Qytetarët nuk mund të shohin shoqërinë si një të mirë të përbashkët dhe të kontribuojnë në përmirësimin e asaj nëse ndjejnë që digniteti i tyre dhe specifikat e identitetit kulturor, etnik të tyre nuk pranohen dhe respektohen, tha Samuel Zhbogar, ambasador i BE-s.